Dhe, me, me një arsujet tjetër, sepse nuk është që është tjetë thjeshtë vetëm e sistemi që e garanton këtë, po kam përshtypjen që ka dhe diçka tjetër, ndoshtë akur di një slajt tjetër, po më po them diçka, që ka lidhje me një përgjinë një pyetje tjetër, ata që donit një qeveri efikase, Apra. apo një qeveri me shumë... Kjo është kontradikta që pas do di shiknurin pjesë në parë. nuk është kontradiktore, part. Se? Në me thënë efikase, po ndërko jo me një, një parti. Një qeveri efikase nuk Koalicione. do të tot, do mos do shmërisht qeveri monopartijake. Pa dje, bikush mund mendoj, dhe unë jam nga ta që mendoj, mm -hmm. që një qeveri monopartijake mund të mos jetë efikase. Mund të mos jetë efikase. Ma dje, një qeveri që më pjetë me shumë parti, kur themi me shumë parti, sigurisht koalicioni që bëhet qeveritar në këtë rast, është qeveritar është koalicioni cili bazohet në ca vlera, në një program politik, në ca synime qeverisë që do duhet të arrinë dhe, dhe mund tjetë fare mirë, fare mirë efikase. Do me thënë, Cësë ne mund të, të mjën, kemi, pasir, thua, sigurisht. parimisht edhe një qeverinë, pra, koalicioni një loj, dhe efikase dhe një kosisht. Dhe efikase, absolutisht po, nuk ka asë një lojë as një loj përplasje mes të tyre dy koncepte. Sigurisht, hajde të bim dakord të një qëfar do të konsiderojt efikase. Efikase, ndoshta, mund të jetë njëri nga nënkuptimet, që të jetë një qeveri e cila ruan stabiliteti qeverisës, nëse është ky. Kjo është e para që më vjenë ndërmondi. Po një koalicion, me parti, me shumë parti, të cilat kanë një bazë legitimitetin legjitimit, publik, programor, ideologjik, që si doni ju, fare mirë mund të atëshoj mandatin qeverisës deri në fund